Tetovarat nga sodo të paguajnë fatura më të shtrejta për ujë, kanalizim dhe mbeturina. Shumica e këshillit të komunës së Tetovës e miratoi këtë vendim, ndërsa u arsyetuan se rritjen e çmimeve e bën Komisioni Rregullator për Energjetik. Për çmimet e ujësisë. Do të ketë rritje të çmimeve. Domethënë, do të ketë rritje të çmimeve ku është vendosur nga Komisioni Rregullator. Reagoi njëri nga këshilltarët opozitar. Udhëtësia aktuale e komunës së Tetovës në bashkëpunim me Vëmro DPMN-n dhe Alternativën votuan në rritjen e çmimit të grumbullimit të mbeturinave dhe ujit të pishëm. Kjo nënkupton se fatura tuaja do të jenë më të shtrejta, ndërsa shërbimi do të jetë i njëjtë si deri më tani. Qyteti përplot me mbeturina dhe me restriksione të ujit të pishëm. Kjo udhëtësi edhe një herë dëshmoi se nuk e meriton mbështetjen e qytetarëve. Në vend të 16 presje të denarve për meter kub uj, anvisëri tani do të paguaj 21 presje 5 denar për ujin e pishëm të konsumuar, me propozim të bordi drejtues të Komisionit e Regulator për Energjetik.